Dita e sotme për besimtarët ortodoks quhet e diela pas Theofanis ose pas ujit të bekuar. Prekopeja ungjillore që u lexua sot në kishat ortodokse u përcjell mesazh të rëndësishëm shpirtëror besimtarve ortodoks. Vende të ndryshme, shumë herë të parëndësishme për njerëzit, në ndritën e ungjillit dhe të besimit bëhen të rëndësishme. Betlehemi nga një qytet i vogël u bë qyteti ku lindi Jezu Krishti dhe fama e tij u përhap në mbar botën. Gjithashtu, ardhja e Jezu Krishtit në krainat e Izraelit dhe besimi i njerëzve tek Zoti i kthen këto krajina në vende të bekuara prej andej. Zoti Jezu Krisht nisi misionin e tij shpëtimtar dhe ajo krainë sheh dritën që largon çdo hije të mëkatit, dyshimit dhe humbjes. Besimi në Perëndin i bën njerëzit jo vetëm të pastrojnë dhe të shenjtërojnë veten e tyre, por dhe vendin ku jetojnë. Ungjilli i sotëm jep dhe mesazhin tjetër se ndryshimi i njerëzit lidhet me procesin e pendimit. Pendimi është veprimi i parë që njeriu fillon të kuptojë me gjendjen e tij dhe ai ndjen nevojën për ndryshim. Ndryshimi bëhet i plot ku njeriu gjet udhën dhe pikën e duhur të referimit. Pikat e referimit të botë janë të shumta, por pika e referimit e pandryshuar në të gjithë historinë njerëzore mbetet Perëndia. Edhe shpëtimtari Jezu Krisht u kryqëzua duke marrë turp njerëzor, duke u pagzuar vuaj turp vdekur dhe duke u ngjallur për qenien njerëzore. Zoti Jezu Krisht në çdo moment i tregon qenies njerëzore se dashuria nuk mbetet në kornizën e ndjenjes, ides apo fantazis, por është realitet, është dashuria praktike, plot jetë e gëzim. Krishti është pikë referimit për besimtarët e krishterë ortodoks, që orienton dhe shenjtëron njeriu, ambienton rreth tij botën, hapësirën dhe qenien e tij.